edhe për herë e hup kontrollin. Po doktor, ç'kjo gota jam. Po. Hajde. Bonum shkat dush, ta shoh çysh po bijone. Po, ka mundsi. Ç'? Ngota më jon tonën. Vesh nëse më lejon. Nëse më lejon me shkrua dhe me qit do senet do pikën ta. Vesh ti janë të mos qet se më hedhëm. Nuk qes. Unë e qes. Çit ja burdosh, doktorit. Të provoj. Çiti. Të provoj. Çiti. Të provoj. Çiti po. Ti me pi ti, ka me pi pristi dhe ka me pi dhe hoxha. Ata s'po dojnë, unë e po të svidojnë. Ja, ta me gjithë një. A jeni d'akordit jo? Doktore, po së të dhe mi këta. Po, po. Shmira i pi dhe ti tur të tani. Po.